Autoritetet italiane kanë sekuestruar një superjaht për 530 milion eurosh në pronësi të miliardierit rus Andrei Melnichenko. Mjeti 123 metra, i cili besohet të jetë jahti më i madh në botë, u bllokua në portin e Triestes në Italinë Veriore. Melnichenko, një industrialist me aksione të mëdha në sektorët e plerave, qymyrit dhe energjisë ruse, u bë pjesë e listës së zezë sanksioneve të Bashkimit Evropian në fillim të kësaj jave. Pak ditë më parë, policia italiane sekuestroi vila dhe jahte me vlerë 123 milion euro në pronësi të pesë rusëve të sankcionuar. Nga ana tjetër, superjahti i miliardierit rus Roman Abramovich mbërriti mëngjesin e së shtunës në ujëra territoriale të Malit të Zi. Solaris, 140 metra i cili lundron në një flamur të Bermudës, u pa në brigjet e qytetit turistik të Tivanë. Qeveria britanike pak ditë më parë sankcionoi pronarin e Chelsea-t Abramovich dhe ngriu asetet e tij për shkak të lidhjeve me presidentin Putin. Autoritetet franceze javën e kaluar sekuestruan katër anije mallrash dhe një jaht luksos të lidhur me oligarkët. Në kundërpërgjigje për pushtimin e Ukrainës, BE ka vendosur sanksione ndaj shumë miliardierëve rusë të lidhur me Vladimir Putin dhe këto shtete kanë filluar të konfiskojnë asetet e tyre.